Shfrytëzimi pa kriteri inerteve të përroit të Kushes në Elbasan dhe dëmtimi argjinaturës mbrojtëse ka bërë të mundur daljen e tij nga shtrati duke rrezikuar dhjetëra shtëpi dhe toka bujqësore. Banorët e zonës ankohen se firma që po ndërton në rrugën Tiranë-Elbasan ka shfrytëzuar përroin mbi kapacitetin e lejuar, çka sipas tyre përbën rrezik për mbytyje. Argjinaturën që mbrohet nga përroi Kusha, nga marrja pa kriter e firmës ju ka ofruar shumë argjinaturës që mbron fshatin dhe tokat që të vendor sa më parë se kjo ka për masa tjera. Punimet që po bën tu, zhavoj që po merë, merë qik me kriter. Kushat kaloj në mezin e argjinaturës, që mos prishi dy shpallat, sepse me u prishja shpallat për mytën tokat. Jemi dakord që firma letë punojnë, letë vazhdojnë, vetëm dërshoj qik devijimin, edhe të bëjmë mbrojtje i krahut tonë. Dënoncimi është bërë nga banorët e 5 fshatrave dhe llogarisje një dëm prej 300 hektarësh në rast se përroi del nga shtrati plotësisht.